Selamu alaikum. Trajtimi që Zoti i Gjithësisë u bën robërve të vet është plot e përplot dashamirësi dhe mëshirë. I dërguari sallallahu alaihi wasallam na jep shembullin, shumë shembuj interesant, por një prej tyre që vërtet meriton ta përmendim, ta mbajmë mend, të nxjerrim mësime dhe të frymëzohemi prej tij, është shembulli i atij personit që edhe shembulli është titulluar shembulli i personit të fundit që do të dalë nga xhehenemi. Thot i dërguari sallallahu alaihi wasallam sipas asaj që transmeton Abdullah ibn Mesudi, Allahu qoftë i kënaqur me te. Thot personi i fundit që do të dalë prej xhehenemit, do të dalë duke u zvarritur. Nga një herë hecën kom, nga një herë merën thunë, nga një herë zvarritet e kështu me radhën, në momentin që e shë vetën se ka shpëtuar, thot Allahu t'i takon lavdi dhe falëndërimi që më shpëtoj prej teje, dhe vazhdon të ecë deri sa në horizont i paraqitet një pemë me hije të bukur. Edhe bon dua lutet, thot o Zot, më afro tek ajo pemë, të strehohem nën hijen dhe freskinë e saj, të pi prej ujit të saj. Zoti i thot, o robi im, a do të kërkosh diçka tjetër prej meje nëse ta plotësoj këtë dëshirë? Thot jo, o Zot, nuk lypi kur gjo prej teje. Ja mundëson Allahu me shku te ajo pemë. Ai fillon të shijoj atë freski edhe të knaqet nën atë hije, por e shen në horizont një pemë tjetër më e bukur se kjo e para. Thot o Zot, a ma mundëson të shkoj te ajo pema tjetër, atje se ajo po më duket më e bukur. Thot a nuk kërkove të të afroj të kjo pemë edhe ma dhe besën se nuk do të kërkosh tjetër? Thot po, a ma jo po më duket më e bukur dhe të jep besën se nuk do të kërkoj tjetër gja. Atëherë Allahu i madhruar, ja mundëson të shkoj te pema e dytë dhe derisa kënaqet aty, e sheh një pemë tjetër edhe më të bukur se ajo. Edhe thot o Zot, është e vërtet se ta komdo në besën se nuk do të lypi, po s'po mi me rezistu. Ma afro të ajo pema atje që të knaqem me freskin e saj. Dhe Allahu e afron të pema e tret dhe prej aty e eshe gjennetin. Filon të hecë drejt të gjennetit edhe kur afrohet, thot o Zot, ma mundësot futem në gjennet. I thot Allahu o robi em. A je i knaqun që on ty me të dhanë sa do të kishte hipotetikisht mësë shumë ti do kosh në dunja, edhe aq, edhe aq, edhe aq, 10 fishin e asaj. Atëherë, a i robi thot, o Zot, apo talësh me mua e ti je Zoti i Gjithësisë? I bën Mesudi derisa e rëfen këtë ngjarje, fillon me qesh, edhe u drejtohet atyre që po e dëgjojnë. U thot, pse nuk po më pyetni, pse po qeshi? I thonë, hajtë po të pyesim, pse po qesh, na trego. Thot po qeshi nga se kure rëfente i dërguari sallallahu aleyhi vesellem këtë ngjarje, filloj me qesh dhe na tha neve pse nuk po më pytni pse po qeshi. Kur ne e pytëm, i dërguari sallallahu aleyhi vesellem tha, edhe Allahu i madhruar ka qesh me atë robin e vetë kër i ka parashtruar këto kërkesa. Edhe Allahu i lartë madhruar e futë robin e vetë në gjennet me gjitha të kërkesa që i ka pas, edhe pse në vazhdimësi e jep të besën dhe fjallën se nuk do të kërkon të diçka tjetër për te asaj. Zotin e kemi të mrekullueshëm, shumë të mëshirëshëm, shumë të mirë. Na jep edhe atëherë kur çdo kujt do t'i dukej se e tepruam me kërkesa, por Zotit kur nuk i bëhet tepër. Ndoshta ne në relacion me diket që na duket se na do më tepërmi në botë, e kemi më të afërmi në botë, me gjitha te edhe ati nga njerë kërkesa tona mund t'i bëhen tepërta dhe monotone, ndërsa Zotit të Gjithësisë kur. Për kundra zi, gjitha to kërkesa cilat një e parashtrojmë Allahot të madhruar, Allahot vetëm knaqet me to, dhe e qeshura e ti, e qeshura e të dërguarit të ti, e qeshura e Abdullah ibn Mesudit, është ndoshta dëshmia ma e mirë se kërkesa tona ne nuk do t'i ndalim drejtuar Allahot fuqiplot.